e një cilat janë detajet të reja të fundit? Përshëndetje Esmeralda, lidhur me këtë informacion që Euronews Albania siguroi, unë ju drejtova posaçërisht prokurorisë së posaçme me një pyetje zyrtare nëse zoti Lefter Koka është ndaluar në cilësinë e ish-ministrit dhe nga drejtues të prokurorisë së posaçme më është kthyer përgjigja që do të ketë një njoftim zyrtar duke e konfirmuar në këtë lloj mënyre edhe ndalimin e ish zyrtarit të lartë i cili me sa duket do të akuzohet për shpërdorim detyre në pamje të parë. Duhet kujtoj faktin që prokuroria e posaçme SPAK ka mbi 2 vite që po heton çështjen e njohur si inceneratorët apo të impianteve të trajtimit të mbetjeve urbane për 3 të tilla, pra për Tiranën, Fierin, por dhe Elbasanin. Hetimet janë udhëhequr nga prokurori Dritan Prençi, ndërkohë që besohet dhe dyshohet që krahas zotit Koka në cilësinë e personave të ndaluar mund të jenë edhe ish zyrtar të tjerë për të cilët, siç e thash pak më lart, ka mbi 2 vite që hetohet nga prokuroria e posaçme dhe janë kryer një sër veprimesh hetimore në terren duke sekuestruar dhe duke marrë informacione, por dhe dokumenta nga një sër institucionesh lidhur me të gjithë procedurën që është ndjekur në atë kohë për të kryer pa këtë koncesion apo këtë investim të qeverisë. Duhet kemi parasysh që çështja e incineratorëve ka qenë edhe një nga kauzat e opozitës e cila ka deklaruar disa herë këtë gjë duke e cilësuar si një skandal, por ka patur dhe kallëzime të tjera që janë depozituar nga SPAK po për incineratorët nga palët të tjera të lidhura direkt ose indirekt me këtë çështje. Ka ndonjë kohë kur parashikohet që SPAK të dalë me deklaratë zyrtare eni? Në fakt nga momenti në moment ne jemi në pritje të marrjes të këtij informacioni zyrtar nga ana e prokurorisë posaçme, por ndërkohë kemi kërkuar informacion edhe nga policia e shtetit lidhur me veprimet që janë kryer apo personat e tjerë të cilët janë ndaluar me urdhër të SPAK dhe gjithashtu Esmeralda është e rëndësishme fakti për të parë nëse prokuroria e posaçme ka urdhëruar ndalimet me iniciativën e saj apo do kemi edhe vendime të marra nga gjykata e posaçme e shkallës së parë kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar ku SPAK mund të jetë drejtuar kësaj gjykate për të marrë edhe një garanci tjetër siç janë masat të cilat sigurohen kryesisht nga ana e SPAK masat arrest me burg për zyrtarët apo personat e tjerë të implikuar në këtë çështje, pasi duhet teksuar fakti që nga ky hetim 2-vjeçar, numri i personave që janë hetuar apo janë regjistruar në regjistrin e SPAK i kalon rreth më shumë se 15 persona të cilët janë hetuar nga ana e prokurorit Dritan Prençi, por dhe prokurorëve të tjerë bashkë me agentët e byros kombëtare të hetimit. Pa. Mireni, unë të falenderoj për këto informacione të para, do të mbetemi sërish në kontakt për të gjitha detajet e fundit, pasi është një arrestim që duhet të nuk ndodhë shpesh në vendin tonë, një ish ministër që vjetë në pranga.